Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të Madhëruar, paqja e Allahut dhe bekimet e Tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin nga Alayhis salam. Andrat. Për argumenteve të madhështisë së Allahut të gjumi dhe ëndrat. Allahu i lartësuar thotë, për argumenteve të Tij është gjumi juaj natën dhe ditën dhe kërkimi të mirave të Tij gjatë ditës. Profetit lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të i filloj shpallë e fillimisht në përmet andrave të mira. Profeti lafdërimit dhe pashë Allah që është vitë për këtë ka thënë, ëndra e besimtarit është njëra prej 20 pjesëve të profecis. Të dërguar i të Allah të lafdërimit dhe pashë Allah që është vitë i pëlqenin ëndrat e mira dhe interesohi rëstyre, si që trasmeton themara, profeti lafdërimit dhe pashë Allah që është vitë pas i mbaron të namazin këthehi i nesh, dhe na pyeste, kush ka parë për jush ëndra, nëse kishe parë dikush, ja shpigon të kuptimin e ëndrës. ëndrat janë tri lojesh, ëndrat të mira, ato janë përgëzim nga Allahu, ëndra që të mërzisin, ato janë për shqitanit, ëndra prej mëndimeve që një rjut i vinë në mëndje. ëndrat e mira janë përgëzim, profeti lavdërime dhe pa që Allahu qofshin bitë të ka thënë, ata që shikojnë ëndrrat më të mira janë ata që janë më të vërtet në fjalët e tyre, më të sinqertët. Për synetin është që kur shikon në ëndër diçka që e pëlqen, të falenderosh Allahun që të gëzoi në ëndër dhe të mos ja tregosh askujt, përveç atij që e do ose atij që kërkon të ta shpjegoj. Kur shënë në ëndër diçka që të mërzit dhe nuk e pëlqen, shfryj tri herë në të majtë dhe kërkoj tri herë Allahut mbrojtje prej së keqes që dhe prej së keqes shejtane të mallkuar. Pastaj ndrysho krahun e fjetjes dhe ktheu në krahun tjetër ose çohu të falësh. Mos e trego ëndrën askujt që të mos e shpjegoj nga mendja e tij, sepse ashtu mund të dëmtohesh. Kujdesu në bërin e lutjeve të gjumit dhe lutjeve kur çohosh prej tij. Përgozohu me ëndrrat e mira, mos u jep rëndësi ëndrave shqetësuese, Dhe mbështetju Allahut sepse ai të mjofton si mbështetës. Allahu ju ruaj.